Katerina dhe Rushan Kurti i thonë se u tronditën kur pan fadromat e IKMT-s dhe policin para shtëpis ku jetojnë në Ksamil. Shtëpia ku banojnë prej 13 vitesh dhe prisnin legalizimin, do të shembet pasi si pas një vendimi, ajo është pa leje. Unë banore viti 74, kam marrë 14 vjeqe dhe jam 63 vjeqe, kam fitur në këtë baran, e tani mua të më nxjerin. Që shkuj shtetë këshu, nuk e kuptoj me shpirt. Ja krevat i topio, ja ato dy shekët për jashta. Qifti shprehet se nuk janë njoftuar për prishjen, ndaj janë gjendur në befasi. E gjitha fadromën aty, ja kam prishur atë murin atje, pa lajmëruar fare. Ishin 100 polica, si kur ishim sterbë ne do na vrisnin. Ne shikojmë polica në drejt e trupi, që janë këta këshuja? Ata hoqën orendit nga banesa dhe thonë se sonte do të flenë në çadër. Po ku do fleni ju sonte? Atë, a i sjega, kretari bashkiste di, a që para 2 muaj verë dhe kërgon dhe vota. Në këtë zonë, si pas IKMT-s janë planifikuar për të shembur rreth 20 objekte pa leje.